respektuar qytetarë të Ballocit, Vërtet na ka mungu një qeverisje e përgjegjshme, një qeverisje e cila punon tërë kohën në Podujevë, po dhe len punë të mira dhe gjurmë të mira pas një mandati qysh është ky yni në qeverisje lokale. Ta votoni numrin 105, Lëvizjen Vetëvendosje, kandidatët e saj në listën zgjedhore dhe të vazhdojmë tutje me punë dhe projekte të mira. Faleminderit për vëmendjen. Krahasimi për 4 vjet se sa ka investu profesori në komunën tuj me ata tjerë që kanë investu për 20 vite është e pakrahasueshme. Po punët e mira që i ka fillu profa tash, i duhet mbështetja e gjithsecilit prej juve që të vazhdoj mandatin edhe për 4 vjet të tjera. Mbrëm duke u kthy në Prishtinë, thash ta kishim pas edhe na një kryetar sikur ti, Prishtina kish lulëzu, po se kemi. Na taku një ditë me një shok nga Istogu, ai u met pa men me gjithë këtë investim që ka bu komunën tonë, na e kanë lakmi krejt komunat tjera.